Ndërkohë, mbas rastit të zonjës në fjalë, ka pasur denoncime të tjera në prokurori nga familjarë të tjerë për të moshuar të tjerë, të cilat mund të jenë duke u marrë në konsiderat nga prokuroria? Deri më tani nuk kem pas në një raport tjetër, por jemi në pritje, sepse nëse ka pas diçka të tillë, ne jemi të hapur që çdo qytetar i cili mund të di, apo çdo familjar që ka ndonjë informat për një dhunë të tillë, unë i bëj thirrje që të lajmërohen në prokurori dhe të së bashku të luftojmë këtë dukuri. Të kuptoj.